Hej, përshëndetje, përshëndetje të gjithëve. Unë jam Adisa nga Adisa's Kitchen dhe sot do të përgatisim ca pufka bëriku i quaj unë, sepse fryhen, hapen 15 dhe më e bukura është që bën shumë let dhe mund t'i përgatisin edhe ata që janë fillestar, nuk do t'hapin 5, vetëm 2 të mëdha të cilat hapen fare let pasi do t'jen të trasha. Do t'na duhet 800 gram mirë, gjithashtu duhet ju kujtoj nëse jeni të rinj në kanalin tim, mos harroni të bëni subscribe dhe të shtypni butonin e zilës, kështu njoftoni për çdo recetë të re. Brumi përgatitet shumë lehtë, thjesht një krip dhe ujë. Për 800 gram mirë do të përdorim një lugë çaj me krip. Do të shtojmë ujin dhe do të formojmë brumin, do të na duhet 400-450 ml ujë, temperatura ambienti, por këtë do e shohim edhe me sy, sepse varion. Brumin e kemi gati, kam përdor pak më shumë se 450 ml ujë, por mund ta shihni edhe me sy, duhet një brum si ky elastik, jo ngjites në përtuar dhe jo shumë i fort. Do vazhdojmë ta ngjeshim brumin për rreth 5 minuta. Do e ndajmë brumin në 2 pjesë barabarta. Dhe me se cilën prej pjesëve do të formojmë një kulaç të madhë. Me se cilin kulaç do të hapim një petë disi të madhe, por mos u friksoni sepse janë peta që hapen shumë lehtë pasi janë goxha të trasha. Me se cilën pjesë nga brumi, duke u ndihmuar me nga pak mirë, do të hapim një petë disi të madhe, paka shumë. Dy pëllëmb, shtojmë nga pak miell që mos na ngjis brumi dhe do ta hapim petën me këtë pecin e trash sepse është shumë e lehtë. Kemi hapur petën e dytë, edhe petën e parë e kam këtu gati dhe kemi hapur më parë. Peta që do të hapim duhet të jetë pak a shumë, 2 pëllëmb. Tani do të përdorim gjithsej 150 gram ose 200 gram gjatë në temperatur ambienti. Duhet pra e zbutur kështu si që shihni në video dhe do të lyejmë me të petën e parë. Të mundohemi që të shpërhapim një shtres të hollë të barabart gjalpin në të gjithë si përfaqen e petës. Vazhdojmë të lyejmë mirë të gjithë si përfaqen e petës me gjalpin e zbutur. Ky gjalpi që me lyen petën bën që petët kur të piqen të krijojnë ato shtresat e holla ndërmjet tyre pa u lodhur duke bërë shumë petë. Pra me pak petë, me metodën e palosje, ne krijojmë petë shumë të holla dhe burek të shkrifët e shumë të shishëm. Do të vendosim petën e dytë mbi petën e parë dhe do të kujdesemi që të bashkojnë mirë në të gjitha cepat. Peta e poshtë është pak më e vogël se peta e sipërme, prandaj unë do e kthej. Si e them, do e spërkas me pak mirë që mos më ngjit. Do e kthej nga ana tjetër dhe do i sjellim të dyja pak a shumë të barabarta, pra të vinë të dyja petat të pozituara në njëra tjetrën. Tani do japi petave tona një formë drejt këndore, herë me okllai dhe herë me duar. Do na vi pak a shumë 2 pëllëmb e gjërë dhe 3 pëllëmb e gjatë.
Dhe e bëjmë fare lejtë, se peta tani hapet shumë mirë. Herë me dorë pra, herë me okllai. Kjo është peta jonë e madhe, pra i kam dhënë formë paka shumë drejtë këndore. Me qalpin e mbetur, do të lyim të gjithë si përfaqen e petës, pra përsëri do të bëjmë një shtres uniforme që është përhapit në të gjithë petën me gjalp. Dhe kjo do në ndimoj të kryojmë atë shtres e zhëcimin që na duhet për të bërë petat e holla. Ndohemi që gjalpi të jetë një shtres sa me holl, por uniforme që është përhapet në të gjithë si përfaqen e petës, sepse si që thash, kjo gjalpi është aji që do na kryoj shtresat e petave. Do e ndajmë petën në 6 pjesë, duke parë me sy paka shumë të barabarta. Kemi bërë prerjen e petëve dhe tani do të bëjmë me kujdes palosjen e tyre, duke u munduar që na vinë të gjitha cepat paka shumë njësoj, se kam bërë mirë prerjen. Kemi për të bërë dhe palosjen e pjesës së fundit, pastaj si që kemi kështu, do të kalojmë një pjesë këtu sipër dhe pjesën tjetër këtu sipër. Kemi krijuar goxha shtresa dhe tani është e domosdoshme që brumit të pushojnë në frigorifer për të paktën 30 minuta. E kalojmë brumin në një pjatë të madhe. Do e mbështjellim me një qese guzhine dhe do e lëmë në frigorifer tek pjesa e freskët të pushoj për të paktën 30 minuta, por mund ta lini edhe më shumë, nuk prishpun mbase edhe një natë, por thjesht duhet kujdeseni nëse lini një natë, ta dini mirë që mielli juaj nuk është miell që lëshon shumë, sepse ka miellra që kur i lë shumë pushim ose kur i lë një natë, ato qullosen dhe nuk vinë më në strukturën e tyre. Do e lyj pak fare në si përfaqe me vaj uji që mos të na ngjis qesja. Si që shini, kam bështjel me qesjen e guzhinës dhe tani me njëherë në frigorifer dhe do presim kohën e pushimit si që ju thash të paktën 30 minuta. Mbushin e breçkave mund të bëni me çfarë të dëshironi, unë do e bëj thjesht me gjizë dhe feta djathi guda, por mund të përdorni spinaq, mish të grirë, djath, çfarë të dëshironi ju. Brumi e ka bërë kohën e pushimit në frigorifer dhe tani jemi gati të hapim një petë shumë të madhe dhe të përgatisim breçka tona pufka. Do e kaloj me mbi banak duke e spërkatur me pak miell. Do e spërkasim brumin mirë mirë me pak miell dhe do fillojmë ta hapim po kështu në mënyrë drejt këndore me ndihmën e okllajit të trash. E shtypim mirë, sa më mirë në për cepa, sepse cepat kanë gjithmonë atë tendencë. Është bërë një petë goxha e madhe, nuk e di sa duket në video, por është 2.5 e gjërë dhe 4.5 e gjatë. Tani do e prisim në 4 ore të vogla. Fillojmë duke e prerë me një ndihmën e një prerëse nga këto prerëset e picave në 4 ore të vogla. Thank you.
Po ju tregoj mënyrën si do i palosim. Do i presim pak kështu në mes. Në njërën anë do të shtojmë një lugë gjelle disi të bolshme me gjizë. Në anën tjetër do të shtojmë një fetë djathë dhe do i mbështjelim në këtë mënyrë. Mbështjelim nga njëra anë, pastaj nga ana tjetër. Dhe kështu do të formojmë katrore byreku. Ky është byreku i parë që kam bërë dhe ky është i dyti. Me radhë do palosim njësoj të gjitha pjesët e tjera. Do i rregullojmë me duar që të na vinë të gjitha cepat pothuajse njësoj. Tani jemi gati për pjekje, kam bërë gjithsej 8 byresh, por nëse i bëni më të vegjël mund të bëni edhe më shumë. Do i pjekim në 200-220 gradë Celsius me ventilim sa marrin atë ngjyrën e artë në sipërfaqe dhe do ju tregoj si do të dalin. Këto pra ishin byreqet pufka, hapen 5 më 5, bën të shkrifët e të shishëm. Ju bëftë të mirë nëse i provoni dhe mos harroni të bëni subscribe e të shtypni butonin e ziles, kështu njoftoheni për çdo recetë të re. Nëse dëgjoni shurm, kam miq në shtëpi, prandaj është kështu. Ju përshëndes dhe shihemi në video në radhës, mos harroni të bëni subscribe në Adisa's Kitchen. Dhe sigurisht nuk do i lëm pa i provuar, pa i hapur pak. Këto pra ishin byreqet.